përsëri me librin Poezi dhe dashuri Ibrahim Ridani. Ja po lexoj disa poezi interesante që duhet i dëgjojmë, të lexojmë të gjithë. Xhelozia. Xhelozia është fjalë nga leksika, që lind nga dashuria, që lind dhe nga smira. Xhelozia është një sëmundje, një vesë që të lë pamendje, kur të zë, të prish në vlezër, të zë fytyn, të ullë dhe vlerën. Xhelozia është një vesë, në shoqëri bëhet pengesë, fut grindje, fut zmira, midis zemrash nxit mërira. Fjalë dhe besim. Fjalët mendoj, pastaj thuaj me gojë. Merr ndëshkim nëse quhesh fajtor, nga gabimet mëso, fajin mos e lër jetim. Vëre vath në vesh çdo këshill e gabim. Këshilla dëgjoj, kushdo që ti thot. Ato janë parime, në udhë të ndihmojnë. Nëse nuk të ngroh çdo fjalë mendim, gjej forcët e tua, frymën tënde, besim. Aforizme. Të jesh femër është qenie natyrshme. Emrin zonjë duhet ta meritosh. Gruaja ka futur shejtanin në shishe dhe burrin jastëk në nvithe. Që ti jesh mashkull është gjenialitet i zakonshëm. Jo çdo burr është me karakter. Ndeshmëria është virtyt. Në burra parimor me vlerë. Familja. Kurorëzimi i dashurisë është familja. Ku tek familja lind dhe rritet fëmia. Kush ka familje, anon nga pasuria. Gjithçka i duhet që do shoqëria. Dashuria është etalon për familjen. Oaz ku plekset bolloku, mirësia. Ku njeriu provon të mirat e rritjes në etapa zhvillimi, ku ecën shoqëria. Fjala mirënjohje. Dy fjalëshi mirënjohje është fjalë fisnike, fjalë zemre, e dalë prej goje. Është pjesë e karakterit, respektit njerëzor, e përkthyer në mirënjohje shoqërore. Zemër e ftohtë, por si oktapodi, që prej mishit si nxjerr gjak. Zemra jote është ftohur, është bër aku, si kallkan. Që ta ngrohësh duhet zjarr nga dashuria e parë. Hape më i zemrën e ftohtë, e mos je njeri pa gjak. Okej. Të lexoj edhe këtë. Fjalë filozofi. E pyetën filozofin Sokrat. Sikur mos të ishte pasqyra, ku do ta shikoje fytyrën në darkë? Edhe përgjigjet filozofi madh. Pasqyra ime ka qenë dhe është babai që ndjes pas. Kam fizionomin, fytyrën, karakterin që e ruaj në çdo çast. Këto. po e mbyll me kaq. Ibrahim Ridani, nga libri Poezi dhe dashuri.